Analistja amerikane Ivana Stradner ka thënë se situata në Ballkanin Perëndimor do të përshkallëzohet dhe se kjo po bëhet nga presidenti serb Aleksandar Vučić, si arsyetim për mbijetesën e tij politike. Analistja me anë të një shkrimi në Twitter ka theksuar se Vučić i friksohet presidentit rus Vladimir Putin si askush tjetër. Me sigurinë më të madhe unë besoj situata në Ballkanin Perëndimor do të përkeqësohet shumë më keq. Dëgjoj vazhdimisht në Washington se Vučić pjesërisht është partner i SBA-s, sepse votoi kundër Rusisë në OKB. Kjo është kaq naive, thuhet në reagimin e Stradner.